A pra s liberalizim vizave? Nuk më intereson kjo çështje. Të gjitha projektet e mia janë të lidhura me Kosovën. Asnjë projekt nuk e kam jashtë, asnjë synim nuk e kam jashtë Kosovës. Andaj liberalizimi vizave nuk më intereson. Ju propozoj gjithë trive kosovarë që të mos miren me liberalizimin e vizave. Puna me mirë që më të bëjnë një kosovarë është prezentimi Kosovës në botë nga Kosovët. Nëse ne do t'jemi të mirë, të sinqerë, të dashur me njëri tjetrin dhe të arsyshëm në intelektin tonë, të huj do t'vinë dhe do t'na kërkojnë në Kosovë, e na është mirë mos me ju shku. Nësa e përsili pak kështu informacionet, lajmet, gazetet, shumë shpresoj që po. Shumë shpresoj që viti 2018 ka më hesh vizat edhe qytetarët kanë pas lirin e vizës në Evropë. Shumë shpresoj. Marë pasu ishte gjitha rëthana, edhe rëthana tona këtu. Them, politike, juridike, në të kuptimin e ligjeve, legislacionit e tjera, por edhe lëvizje tjera në nivel të bashkimit e Europian. Mendoj se së kështë me pas kuptim që edhe matej bashkimi e Europian të nëmbaj në byllë, sepse se ka asë një arsye, dhe arsyeja e vetme është që thiqen vizët, se jemi një popull korrekt, jemi një popull paqdashës, një popull shumë miqësor, jemi një popull që i dojmë bashkimin Evropian, e dëshojmë inkorporimin e B në bashkimin Evropian, pamarsisht procedurave qoftë të ngjallësume, qoftë të shpejta, gjithsesi ajo është një rrugë që zbatë shpejt, po më gjithat do të mendohet edhe kjo, prandaj shpresoj që vizat do të hiqen. Me e thonë drejtë, nuk jam asë optimist. Që shpeshojmë njësë përshë nga shkojmë këmë vjeve, që ka shumë kontërthonje me disë subjekte dhe tona për të. Nuk di për së fara shtyje, është në radhë, po pëse o politizu ka shumë kësë ashtë. Se është një farë mos besimi, me ndërimin e subjekte, që këndrojmë, që kështash ka ardhë, kjo ndrojë se dhe rria, në kërim e amon. Nuk e di edhe si shtash nëse mali zi sa që është qështë e kryrë kjo nuk e di që fare se kjo vetëm një po mënon një farë përvëngimi që është shtyrje që unë nuk shë ku me një farë zupat nuk shë fatë kësish nuk shë a kjo është shumë kesh për këtë populacin a me të po ma izoluar pa pa perspektivë, pa jo punësimi, janë qështë të tjera për mëne që ndërlidhen edhe me këtë, po rratë pa punësimi, po, që nëse s'ki perspektivë, atër dhe të rosh me që venin tënë, edhe me gjithë dikur nëj zgjidhje që si kur përshojmë gjithë nësë atë jemi të shpërndarën gjitha botët, po mëne në tërë botën, si në Evropë, si në Perëndim, kjo është mëne esenca e kësaj. Jam skeptik se mund të ketë liberalizim të vizave këtë vit, me gjithë se nuk e humbim shpresën.